Kosova nuk ka arritur progres të duhur. Kështu u tha në konferencën e grupit për studime juridike dhe politike, ku u trajtua raporti i progresit për Kosovën i vitit 2024. GLPS ka theksuar se ky vlerësim është i pari që vjen për Kosovën në masat e përkohshme dhe marrëdhënie më të tensionuara me BE-n. Këtë vit, ata thonë se Kosova ka shënuar progres në dy kapituj, në kapitullin për drejtësi, liri dhe siguri, si dhe në kapitullin për politika sociale dhe punësim. Kosova ka shënuar progres të mirë në gjithsej 4 fusha, përderisa një farë progresi është shënuar në 19 fusha, progresi limituar në 17 fusha, dërsa 2 fusha kanë mbetur pa progres fare. Çka është një gjetur tjetër interesante është se 18 fusha në total, nga 35 është, janë vlerësuar si tërsisht të njëjta me vitin 2023. Si pas Fetiut, raporti kritikon mos funksionimin e duhur të kuvendit të Kosovës. Dorjeve të vërejtshme politike mes pozitës dhe opozitës. Ky mos funksionim i kuvendit vërejmë se ka minuar shumë proceset të ndryshme legislative, duke filluar nga ligjet vendore dhe marveshjet të tjera ndërkomtare. GLPS-ja, po ashtu gjatë monitorimit të saj, ka vërejt se në sezonin e vjeshtës të kuvendit, shumica seancave janë anulluar. Dhe konsiderojmë që nuk ka pasur përmbushje as pak të kënaqshme të... Si pas GLPS-s, në këtë raport thuhet se qeveria ka vazhduar të mos marë parasysh rekomandimet e BE-s. Ndërka që Fetiu tha se raporti bëri thirrje në përsëritje të riemrimit të krye prokurorit të shtetit.